Të nderuar shikues, ju përshëndes. Ky është parashikimi i Motit për sot. Dhe nesër sipas meteoalp, deri në mesditë vendi ynë do të jetë në ndominimin e kthjellimeve dhe brancërave të shpeshta në të gjithë territorin, ku më të dukshme do të jenë zonat veriore dhe pjesërisht në qendër, duke rrezikuar kështu rrebeshje të izoluara shiu. Gjithashtu, në orët e pasdites përmirësohet dukshëm moti në pjesën më të madhe të territorit, duke lënë me brancëra dhe shira lokal vetëm skajin veri lindor. Temperaturat e ajrit do të rriten në mëngjes, por rriten edhe maksimume, duke luhatur vlera ditore, nga 9 gradë Celsius vlera me ulët deri në 28 gradë Celsius vlera më lart në rang territori. Era do të frymë mesatarisht me shpejtësi 45 km për orë nga drejtimi jugor, duke krijuar në brigjet detare një dallgëzim 3 ball. Le të jemi tani me motin për nesër në vendin tonë. Sipas meteoalp, territori shqiptar parashitet në ndikimin e kushteve të paqëndrueshme atmosferike, duke sjellë vranësira dhe shira të përkohshëm, ku më të dukshme do të jenë në zonat veriore dhe verilindore. Po ashtu, parashikohet që orët e vona të pasdites të sjellin përmirësim gradual të situatës atmosferike në pjesën më të madhe të vendit, duke lënë me vranësira dhe shira lokal zonat veriore dhe verilindore. Temperaturat e ajrit do të pësojnë rritje të lehtë në mëngjes, por ulen në mesditë, duke luhatur vlera ditore nga 10 gradë Celsius vlera me ulët deri në 27 gradë Celsius vlera më lart në rang territori. Era do të frymë mesatarisht me shpejtësi mbi 40 km për orë nga drejtimi veri perëndimor, duke krijuar në brigjet detare një dallgëzim 2 ball. Tani do të njemi me motin për nesër në rajon dhe Europë. Sipas meteoalp, gadishulli iberik si dhe pjesërisht Europa qendrore mbeten në ndikimin e vranësirave të dendura, të cilat do të gjenerojnë rreshje shiu dhe mini stuhi ere. Gjithashtu, gadishulli i Ballkanit si dhe Europa lindore paraqitet me vranësira konvektive, duke gjeneruar rrebeshje shiu, si edhe stuhi afat shkurtra ere, ndërsa moti i kthjellët dhe vranësirat e lehta dhe kalimtare do të dominojnë përkatësisht në Europën veriore, gadishullin Apenin, bregjet e Egjeut dhe brigjet e detit të zi. Të nderuar shikues, ky është edhe parashikimi i motit për sot. Vazhdo të jemi sërish nesër.